Unë kam konstatuar që, dhe jo vetëm unë, që gjithë këtyre viteve të fundit ka një tip prirje të shqiptarëve kudo që janë për të gërmuar dhe për të gjetur rrënjët e veta, rrënjët identitare. Mbasi më një herë mas rënjes komunizmit në Shqipëri, njerëzit u përpoqën me u bë gjermane, franceze, e japoneze, amerikan. Vjen një moment kur ti ngopesh me gjitha këto, nuk të duken më aq të largëta dhe dëshirueshme, të duken komplet të prekshme, por në atë moment edhe jo dhe aq interesante. Dhe njerëzit fillojnë me kërku identitetin e vet. Dhe ka një dëshirë për të kërkuar për të kërkuar edhe te kuzhina, edhe te muzika, edhe te kinematografia, te gjithçka, te arti dhe kultura, për të kërkuar atë që është shqiptare, autentike. Njerëzit kanë nevojë me u lidh me rrënjët e veta, pasi fluturojnë në qiell edhe u kënaqen, tashti duan me u lidh me rrënjët e veta në tokë. Dhe në Shqipëri kjo gjë është ndihet shumë, ndihet te kuzhina, me gjithë zhvillimet gastronomike fantastike që kanë ndodhur, ndihet tek arkitektura, njerëzit përpiqen prapë tashti me u kthy pak arkitekturës më të vjetër, s'po flas për kullat e Tiranës këtu, por do të po flas për kuzhinën, për artin, për muzikën, për të gjitha këto. Dhe mendoj që në këtë lloj situate, vendi më i mirë kur dikush mund ta gjej autentikën, mund ta gjej shqiptaren, është Gjakova. Gjakova i ka të gjitha elementet që i kanë të shpërndara qytetet e tjera, pastaj nëpër qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë. Dhe natyrisht ka edhe njerëzit pastaj që e kanë mikpritjen, kanë atë ëmbëlsinë e vet që në Shqipëri mund ta gjesh supo dhe në Korçë. Po Gjakova i mbledh gjitha këto karakteristikat që kanë shpërndara qytetet e tjera. Kështu që prandaj mendoj që dikush që është nga Shqipëria do ta shihte me shumë interes Gjakovën, nuk e njohin ndaj shumë me thënë vërtetën. E njohin më pak se natyrisht dikush kur shkon në Kosovë shkon direkt në Prishtinë edhe jeta e natës në Prishtinë, kjo është çfarë me këtë identifikohet më tepër Kosova për një vizitor që vjen nga Shqipëria. Ndërkohë që Gjakova është fantastike, ka kulturën, ka historinë dhe mendoj që nëse ne arrim ta ndezim këtë lloj motori, edhe vetë qytetarët e Gjakovës pastaj do ta amplifikojnë, do ta ngjallin 10 herë më tepër se sa çfarëdo lloj aktiviteti që mund të organizojmë ne ose të tjerë aty brenda. Dhe mendoj se çdo shqiptar, nga çdo qytet, edhe nga Kosova, nga Shqipëria, nga cili do të cepi Ballkanit edhe i botës, do gjente pikërisht të elementin autentik, të elementin e vërtet shqiptarë.